Informacion, të dha dikush ndër vite ndonjë informacion? Faktikisht jo, nuk më dha informacion, sepse përveç nanës biologjike, askush nuk e din se kush është babai. Nuk figuron në asnjë dokument se kush është babai biologjik, edhe pse në momentin që kam kërku nanën biologjike, ka qenë e njëjta dëshirë edhe për babai, normalisht, po megjithatë ende nuk më ka ardhur mundësia që me njoh kush është. Kjo është. Kur ishte ky momenti që ti kuptove të vërtetën edhe prindrit e tu adoptues, në këtë rast nëna adoptuese, e pati atë barrën që të ulej me ty si dy shoqe edhe të tregonte gjithçka rreth teje? Faktikisht, kur e kam kuptu, kam qenë 14 vjeqare, megjithatë edhe pak ma herët i kam pasur disa nga dyshimet e mia, megjithatë asnjë nuk ja kam shpreh. Qa dyshimesh, më thuaj, kam kureshtje? Për shkak se kur isha në shkollë e kuptova që biologjikisht nuk mundë me pas nanë biologjike, për shkak moshës kur më ka adoptu. Megjithatë asnjëherë nuk ja kam thanë, nani kam ca dyshime, sepse ato dyshime shuheshin në momentin që ajo nuk kisha një mungesë dashuri ose përkujdesi familjar. Nuk e kisha vrejtur kurrë. Me thanë, qaq dashuri sinqert dhe të madhe që më ka dhuru, sa që nuk e kam vrejt asnjëherë. Dhe, po thoje që ishe 14 vjeçe, kur fillove me këto dyshime dhe më pas i bëre një pyetje, ta themi kështu. Po, isha duke i kërku disa dokumentacione që më duheshin për procedurë për regjistrim në shkollën e mesme. Dhe rastisht hasa në dokumentin e adoptimit, e lexova 2-3 herë se aq nuk i besojsha syve, thash mos pe keq kuptoj, mos është diçka tjetër, megjithatë e pash vetëm emrin e nanës biologjike, nuk ishte emër të babait, asgjë tjetër. Edhe i mlodha forcat e mia, se nuk ka qenë as e lehtë as për mua në ato momente që me perceptu atë realitet. Faktikisht isha shumë konfuze. Më duke që kisha jetu në një realitet tjetër. Disi më duke jo reale. Por e kam pranu, çfarë do që ka qenë e vërteta e kam pranu, pse jo? Është gjë normale, mundet mi ndodhë gjithë secilit, ka qenë bekim për mu me qenë në atë familje, dhe në atë moment unë thash qetësohem vetë, jam mirë, edhe mami është duke i bërë punë të shtëpisë, si gjitha nanat, edhe i thash a ka mundësi pak me bisedu, edhe pse ajo faktikisht ja kish marrë mendja që unë muna me hasë në dokument, edhe ula me të, edhe i thash, a ka mundësi që më tregu çka ka ndodhë me prindrit e mi biologjik, pse më kanë braktis, a ki informacion. Ajo faktikisht u emocionu tepër, mas pari më përqafoj. Tha, Zana, ti e kuptove të vërtetën, po mos harro që ne duam shumë, asnjëherë, do me thonë, dashuria nuk është vetëm gjaku, është ajo shpirtërorja. Edhe asnjëherë nuk të kam ndi që nuk të kam vajzë biologjike, sepse qëllimi im ka qenë ti je vajza e zemrës. Dhe nuk ishte një përgjigje për pyetjen që ja shtrova. Tha nuk e di sepse nuk na kanë jep informacione. Thjesht e dinte që procedura ka përfundu në Skenderaj. Ka qenë e tëra. Dhe ani pse në një moshë kur ti ishe një adoleshente që mund ta kishte përthith këtë informacion në forma të ndryshme në fakt edhe mund të arsyetohej gati çdo lloj reagimi i yti, ti kur nuk reshte së thirruri nën atë edhe duke jap ato përqafimet më të ngrohta ashtu siç edhe je rrit. Njëjti ka nuk i ka kursy as ajo ndaj teje, as përqafimet e as fjalët. Bile kur jam te fjalët, publikisht, ka dashur t'i nis disa fjalë, sepse kam përshtypjen që kam mësuar shumë nga ti në mënyra se si shkruan, edhe nëse më lejon, unë kam një letër nga ajo, që dua ti të ma lexosh në publik, nëse nuk e ke problem, të lutem. Wow, kjo ishte surprizë. E pra, u munduam edhe ne, po është e bukur, është nga këto të bukurat. Faleminderit, Alfreda. Po them, kishte marrë nga ti, sepse kur e pash letrën, kishte një talent edhe ajo. Ma lexo, të lutem. Qika jam e vogël, sa shpejt u rrite e u bëre vajzë e madhe e mbarë. Nga momenti kur unë dhe babai vendosëm me të marrë, m'u duk sikur bota ime u bë më e plotë. Neve Zoti nuk na fali fëmijë, por ti na e plotësove ëndrrën më të madhe. Kur erdhnim të të shihnim për herë të parë, si hyri babai yt mbrenda, ti sikur e ndjeje, ja kape dorën e vogël me gjithë butësinë e shpirtit tënd. Çfarë engjulli i vogël e i pafajshëm që ishe moj Zana jem. Që nga ajo ditë, Ti u bëre ilaçi i shpirtit tonë e lumturia jonë e përditshme. Sa të shikonim duke u rritur, zemra na bëhej mal. Por jeta nuk na lejoi që kjo lumturi të zgjaste shumë. Ti e deshte shumë babain tënd, dhe kur mësove që ai kishte kancer, zemra m'u bë copë e therime. E dija sa e lidhur ishe me të dhe më duhej t'i mbledhja të gjitha forcat që mos t'ju lëndoja juve të dyve. U mundova me e bo zemrën gur, po kur ai iku, bota m'u shemb. Por ti ishe arsyeja pse unë duhet të vazhdoja. Mos harro kurrë çika jem, kudo që t'jesh, ti je në zemrën dhe mendjen time. Mbaje kokën lart gjithmonë, të dua pafund. Wow. Faktikisht kjo qenka befasi shumë e bukur, edhe shumë emocionale. Unë jam e përmbushur vetëm emrin e saj kur e dëgjoj, që jam shumë e fat që Zoti ma ka dhuru një nanë t'tillë. Jam falimderuese në çdo moment. E sheh se edhe nuk shkruan veç ti, a? E vërtet. E ka që bukur. Ma shumë talent nëna ime se unë, wow. Cilën dua ta falenderoj shumë për bashkëpunimin edhe që ishte e gatshme t'i dërgonte publikisht këto fjalë, sepse sigurisht ndjeu nevojën që ti duhet t'i dëgjosh këto edhe edhe në prezencë të të kamerave. Faktikisht nëna ime gjithmonë është krenare me mu, po thjesht nuk e shpreh tek unë. Po te tjerët i bëhet zemra mal kur dëgjon fjalë pozitive për vajzën e saj. Edhe ky ka qenë synimi im i vetëm, që me ba nanën krenare. Sot ajo t'i tha publikisht dhe jam e bindur që ajo është krenare më shumë se asnjëherë tjetër me, me vajzën që, që ka rritur. Shpresoj shumë dhe shpresoj që gjitha arritjet do ja dedikoj asaj dhe babait tim të ndjerë tashmë 13 vite, e cili mungon çdo ditë më shumë. Unë mendoj ajo shprehja që thonë koha shëron plagët, faktikisht nuk i shëron, po thjesht i lan pak në harresë, Megjithatë ato nuk kalojnë kurrë. Mm, është e vështirë, sidomos me, me babain, dikë që të kishte kap dorën për, për herë të parë, ashtu siç e shpjegoi edhe nëna përmes fjalëve të saj. Um, gjatë gjithë këtyre viteve, Zana, sigurisht rritur në një shoqëri si kjo e jona, mund të jesh gjendur edhe përmes duarve të forta që të kanë përkrah edhe të kanë ngre lart në momente kur nuk je ndje mirë, po siç e dim, është fare lehtë e mundur që të jesh gjendur edhe në situata të palakmueshme. Je ndjerë ndonjëherë e lënduar ose jo e mirëpritur, jo e pranuar nga shoqëria jonë? Faktikisht ka raste që ndodhin ato, unë duke qenë me vendbanim në Mitrovicë, unë mendoj që shoqëria ndonjëherë nuk t'i pranon disa gjana, megjithatë nuk ka ndonjë rast specifik që mundem me cek, sepse unë marr shumë mendime prej të tjerëve, megjithatë kur vjen puna që me marrë një vendim serioz, e mendoj vetë, nëse është mirë për mua apo jo, megjithatë e marr opinionin edhe tjerëve. Faktikisht, kur desha me hy në aktrim, në fushën e artit, ishin ato paragjykime që arti nuk është aq i çmuar, po them, në Kosovë, nuk paguhet shumë, po megjithatë, jo gjithçka është tek pagesa, është si ndihesh ti në punën që e bën. Vërtet. Faktikisht, një rast që mundem me cek është në shkollën e mesme. Ish periudha që vetëm sa e kuptova që jam e adoptuar dhe kisha një shoqe shumë të afërt, edhe unë i tregoja asaj, edhe për ato ishte një lloj befasie se nuk dike në atë moment se si me reagu, se janë disa raste që nuk mundesh s'ke as çfarë përgjigje me i ofru tjetrit. Megjithatë, ka raste që edhe jam bullizu, për shkak se në atë kohë nuk është që kushtet ekonomike i kam pas aq të lakmueshme. Megjithatë, edhe pse kam pas përkrahjen ekonomike prej familjarëve, rreshtas, ka ndodhë që ndonjë aktivitet ose ndonjë ndejë ose diçka që është organizu, nuk kam shku edhe në atë formë kanë fillu ato kritikat e adoleshencës që janë. Po, ato të cilat kanë bërë ty, kam përshtypjen shumë më të fortë, edhe të jesh nga ato 18 vjeçaret më të pjekura se sa mosha që e kanë. Dhe për këtë po më vjen shumë mirë kur po të shoh këtu përballë meje, tepër tepër të pjekur të mençur, një vajzë inteligjente që e ka shumë të qartë çka don nga jeta. Të të bëj dhe një pyetje se jam nga nga fundi dhe sigurisht ajo historia të mos mbetet në gjysmë që të jemi edhe me publikun korrekt, sido qoftë është vendimi yt nëse do ta flasësh apo apo jo, gjithmonë është kjo. Meqenëse kaq informacion kishe për nënën biologjike, vetëm emrin, ti më the që ke tentuar edhe ta gjesh, të kuptosh më tepër për të. Ke arritur ta gjesh? Faktikisht kam arritur disa familjarë të saj. Unë i kam kërku, dhe më thonë, takimi i parë me qenë me nanën biologjike, po nuk është mundësu. Ka vite, vite që jam duke kërku me dalë në takim me të, po ka arsyetime ndryshme që ajo ende nuk ka pranu që me dalë me u pa, me dalë përballë. I kam disa mendime, po megjithatë pa qenë e sigurt, nuk jam një person që kam dëshirë me paragjiku. Megjithatë ajo tash ka kriju një familje tjetër, ka vajza, djem, e ka edhe bashkëshortin, po unë gjithmonë im kanë e hapur, në momentin që ajo kërkon, në çfarë forme të kërkon, unë me qenë atë për të, me përkrah në çfarë do forme që mu jepet mundësia. Dhe ça mendon që është ajo frika që e ndalon një nënë të mos takoj fëmijën, edhe pas kaq vitesh? Ajo që mendoj është për shkakun se friksohet se mos pe paragjykoj, mos pe kritikoj në ndonjë formë, edhe pse unë edhe publikisht, kam edhe në emisione tjera kam thonë që me paragjyku nuk jam këtu, unë e thjesht jam me përkrah edhe me kuptu të vërtetën, se është koha që e vërteta me dalë përballë. Jo mu përlëngu në forma ndryshme, tash e 3 vite pi mbushëm këtë kohë që kam fillu me kërku, dhe më thonë ka ndryshu formati gjithmonë i të vërtetës, edhe normalisht që kam dëshirën me ditë për babajnë biologjik. Kjo është të tëra. Sigurisht. Ke parë nga ajo se si duket? Po, e kam pa. Qa i ke marrë? Ku i ke ngja? Faktikisht e kam për ngja nanës biologjike. Në kohën kur e pash për herë të parë foton e saj, sa e dilja përballë pasqyrës, mu duke që pe shoh edhe ato. Vetëm një verzion tjetër të saj. Megjithatë, këto mundet me i ndodhë secilës femër. Nuk paragjykoj në një asnjë formë, për shkak se femër jam edhe unë. Mundet me ndodhë, ka qenë nën mosh, ka qenë e mitur, tash. Edhe jemi në një rreth shumë paragjykues, ajo mendimi që ndoshta nuk ka ndash familja e saj që me më pranu mu, edhe kjo ka qenë e tëra. Unë uroj shumë që nëna jote biologjike të marri pak nga kjo forca jote dhe uroj t'ja kesh transmetuar nëse ka qenë duke na pa prej momentit të parë të këtij bashkëbisedimi tonin dhe ta ketë marrë pak atë forcën tënde edhe të bëhet zemërgur, sepse për dashuri nuk e diskutoj. Nuk mendoj që ka nënë që nuk do fëmijën e vet, mbase janë shumë rrethana dhe gjëra tjera, ashtu siç e the edhe ti, që mund të çojnë në një vendim të caktuar, pa çka se dikujt mund t'i duket i arsyeshëm, dikujt asesi. Gjithsesi, unë të falenderoj shumë ty për gjithë këtë ngrohtësi që na dhurove, besimin për të ndarë këtë histori kaq personale po ashtu, dhe uroj shumë që deri në fund vitit, ashtu siç bëjmë këto dëshirat për Baba Dimrin, të plotësohen gjithë ëndrrat tua, jo veç këtë vit, po për jetë. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi, ishte një ëndër imja që të jem këtu, kështu që më realizu edhe një ëndër, një dëshirë. Hiqe aty te lista. Jam shumë e lumtur që jam këtu me ju dhe ndava historinë time në mënyrën më të sinqertë, shpresoj që kam përçu pozitivitet edhe kam një mesazh për fund për secilin fëmijë që gjendet në situatën e njëjtë. Secili fëmijë është i veçantë në formën e tij. Gjithmonë ka një histori mrapa, është një arsye që të braktis. Si.